Mr. Erath, thank you very much for this. Zoti Erath, faleminderit për intervistën. Kosova shënon këtë ditë 20 vjetorin e përfundimit të luftës. Si e shikoni ju gjendjen sot atje? How do you see the situation today? Thank you very much. It's a pleasure to be speaking with you today. Faleminderit. Është kënaqësi që flasim sot. Kanë kaluar 20 vjet që nga përfundimi i luftimeve në Kosovë. Dhe ky është një moment i rëndësishëm. Është i rëndësishëm për mua edhe në planin personal. Para 20 vjetësh, unë isha në zyrat e NATO-s duke punuar për qeverinë amerikane atje. Isha në gjendje të shihja njoftimet e përditshme nga zonat e konfliktit. Unë kam jetuar në Kosovë në mes të viteve 1990, kur gjendja ishte shumë e rëndë, por para se të bëhej edhe më keq akoma. Kur isha tek NATO-ja, lexoja për vende e fshatra që i njeja e që po boshatiseshin nga njerëzit, mendoja për miqtë e mi, për të njohurit e mi, që po humbisnin shtëpit në këtë konflikt të tmerrshëm. Kështu që, kur lufta përfundoi, përjetova emocione të thella. Kisha shpresë të madhe për të ardhmen, për mundësinë që njerëzit ishin në gjendje të jetonin një jetë normale. Isha në Prishtinë përsëri kohët e fundit dhe u kënaqja që pash përparimin që është bërë për 20 vjet. Bizneset që janë hapur janë inkurajuese. Njerëzit janë në gjendje të lëvizin lirshëm, por puna patyshim nuk ka përfunduar. But the job of course is unfinished. 20 years ago, would you think that in 20 years? Në ato kohë, a e mendoj se pas 20 vjetësh, Kosova dhe Serbia do të ishin ende në fazën që janë sot përsa i përket normalizimit të marrëdhënieve? I had hoped that there would be more progress in this amount of time. Kisha shpresuar që përparimi do të ishte më i madh për një kohë të tillë, por shpesh në marrëdhëniet ndërkombëtare kërkohet kohë që të arrihet tek një zgjidhje e mirë. Tani duhet të kishim marrëdhënie të normalizuara mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova has been independent since 2008. Kosova është e pavarur që nga viti 2008. Megjithëse ka pavarësinë politike, vendi është i varur nga pjesa tjetër e botës për ndihmë ndërkombëtare dhe nga NATO-ja për sigurinë. Është ende një gjendje e vështirë. Ka shumë njerëz që janë të papunë. Investitorët nuk janë të gatshëm të rrezikojnë kapitalet në ekonominë e Kosovës për shkak të gjendjes së paqartë të sigurisë. Take the risk of putting money into the economy in Kosovo because Pra, ka ardhur koha, si tha presidenti Trump në muajin dhjetor, për të normalizuar marrëdhëniet dhe për të krijuar një gjendje më të mirë për të gjithë, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Serbi. Duket se situata është bllokuar kohët e fundit që kur Prishtina vendosi tarifat ndaj mallrave serbe. Serbia nga ana e saj thotë se nuk ulet për bisedime pa u hequr tarifat. A ka rrugdalje nga kjo situatë? Is there a way out of this quagmire? I hope there will be a way out and it's important to remember that Shpresoj që të gjendet një rrugë. Është e rëndësishme të kujtojmë që ndonëse tarifat janë pengesa e momentit, ato u vendosën për një arsye, në përgjigje të fushatës kundër njohjeve të Kosovës, që Serbia kishte filluar në organizatat ndërkombëtare. While it is the advice of the United States. Këshilla e qeverisë amerikane për Prishtinën është që tarifat duhet të hiqen që të fillojë procesi i dialogut. Ne jemi shumë të ndërgjegjshëm për rrethanat dhe kjo duhet marrë parasysh. And that should be taken into account. Washington has put some pressure on Prishtinë. Washington i ka bërë trysni Prishtinës për të hequr tarifat, por deri tani kjo nuk ka ndodhur. Çfarë duhet të marrë Prishtina në shkëmbim të heqjes së tarifave? For Kosovo to remove tariffs. Duhet t'i heqë për të filluar dialogun. Në shkëmbim të çfarë? The benefits of the dialogue I think are self-evident. Përfitimet nga dialogu besoj janë të qarta. Kjo do të çojë në një situatë më normale, në mundësinë e antarësimit të Kosovës në OKB dhe organizatat e tjera ndërkombëtare, po ashtu në përmirësimin e gjendjes ekonomike. Po ju pyesni çfarë do të marrë Kosova si shkëmbim, dhe kjo është një pyetje e rëndësishme. Prandaj këshilla jon nuk është që t'i eliminoj tarifat plotësisht, por t'i pezulloj përkohësisht si një test për të parë nëse para serbe do të përgjigjet me veprime reciproke. Dhe prova e kësaj do të ishte nëse Serbia të ndërpres fushatën kundër njohjeve. Nëse po, atëherë kjo do të tregonte seriozitet dhe do të kishte mundësi të mira për përparim. Nëse fushata kundër njohjeve vazhdon, nëse negociatat nga para serbe nuk janë të sinqerta,
Atëherë tarifat mund të rivendosen dhe situata do të ishte eksaktësisht siç është tani. Asgjë nuk do të humbiste me përjashtim të pak kohë. Tashmë ka filluar një proces i ri, nisma franko-gjermane. Kancelaria Merkel dhe presidenti Macron po takohen me udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor. Me një korrik zhvillohet takimi i dytë në Paris, por presidenti Thaçi tha për takimin e parë, atë të Berlinit, se ishte shokuar që pala amerikane nuk ishte informuar dhe nuk ishte pjesë atij procesi. Apo luajnë Shtetet e Bashkuara ndonjë rol në këtë nismë evropiane? We talk with our European allies. Ne bisedojmë me aleatët tanë evropian rregullisht. Unë kam biseduar me homologët francez dhe gjerman për situatën në Ballkan. Ne nuk morëm pjesë në takimin e Berlinit, pasi ishte planifikuar të zhvillohej për çështje që lidhen me Bashkimin Evropian, dhe ne nuk jemi pjesë e BE-s. Në të ardhmen, ne do të ishim të gatshëm të merrnim pjesë në çdo gjë që Berlini ose Parisi duan të organizojnë me një rol që do të ishte i përshtatshëm për ne. In such role as would be appropriate for us. Will you be part of? A do të merrni pjesë në takimin e Parisit në Korrik? That has not been determined. Ende nuk është përcaktuar, por ne jemi të gatshëm të marrim pjesë. Germany has come out against any territorial changes, land swap. Gjermania është shprehur hapur kundër ndryshimit të kufive, shkëmbimit të territoreve si formulë zgjidhje. No part of the agreement. Shtetet e Bashkuara nga ana tjetër thonë se nuk ka vija të kuqe, përsa kohë që palët janë dakord. A nuk janë këto sinjale kontradiktore që Perëndimi i dërgon Kosovës? Are these contradictory messages sent being sent to Kosovo from the West? Not really. As you said, our position. Jo, nuk janë. Siç e thatë edhe ju, qëndrimi ynë është i thënë thjesht që për çdo gjë që palët bien dakord, ne nuk do të kishim probleme. Our goal is to see an agreement and see normalization. Synimi ynë është të ketë një marrëveshje të normalizojnë marrëdhëniet. Gjermanët e theksojnë disi ndryshe, por në fakt është e njëjta gjë, pasi unë nuk shoh në një mënyrë praktike se si mund të arrihet një ndryshim i madh territorish që do të ishte i pranueshëm për të dyja palët. Ky është thelbi. Shtetet e Bashkuara respektojnë parimet e OSBE-s me styre integritetit territorial. U takon njerëzve në Kosovë të vendosin se cili është integriteti i tyre territorial. Kjo është një përsëritje atyre që u thamë në 2007-ën, gjatë procesit aktisari, ku disa ekspertë propozonin ndarje dhe gjëra të ngjashme. Nuk ishte kuptim atëherë dhe nuk ka kuptim tani. Nuk mund të ketë ndarje. So-called experts were proposing partitions and things like that. And it was nonsense then and it's nonsense now. There can be no partition. Then would it be correct to say that A do të ishte korrekte të thuaj se që kur doli kjo ide është shpenzuar shumë kohë dhe lindje dhe një pengesë e re, ajo e tarifave, pasi mund të ketë ndikuar edhe në vendimin e kryeministit Radina i për vendosjen e tyre. Nuk e di se që mendon kryeministri, ndoshta duhet të pyesni atë për këtë. A është ideja e ndryshimit të kufirit e vdekur? Nuk mund të ketë ndryshim kufish pa pëlqimin e palëve të përfshira në të. No, I'm assuming that palët bien dakord për diçka, por ato mund të kenë nevojë për shtytje nga forca të tjera nga jashtë për të arritur aty ku duhet. Outside to get where they want to go. I don't see that. Nuk e shoh si skenar realist. U takon qeverive në Beograd dhe Prishtinë të vendosin se ç'duan të bëjnë me kufirin mes tyre. Because as we've seen so far in the Balkans, hardly. Deri tani në Ballkan, palët kanë treguar se zorse mund të bien dakord për diçka, pa pasur një shtysë të fortë nga komuniteti ndërkombëtar. Aq më shumë Kosova dhe Serbia për shkak të armiqësive shakullore. Cila do të jetë shtysa kryesore nga Washingtoni për të dy vendet? Ato ka kaq vite që po bisedojnë pas sukses. From both two countries. We think that we have a particularly good opportunity now to make progress towards normalized relations. Mendojmë se kemi një mundësi të mirë tani për të normalizuar marrëdhëniet. Si Prishtina edhe Beogradi e shohin këtë gjë në interesin e tyre të integrimit në institucionet euroatlantike. Përparimi në këtë drejtim nuk do të ndodhë derisa marrëdhëniet jenë të normalizuar. Për fat të mirë, kemi udhëheqje të forta në të dy vendet që e kuptojnë këtë. Pra, motivi ekziston. Kapërcimi i çështjeve të tilla të vogla si tarifat është i rëndësishëm. Është i rëndësishëm edhe për një arsye tjetër. Si shtatë edhe ju pak më parë, është e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të jenë të përfshira në proces, në dialog, për të luajtur një rol ndërmjetësi.
por ne nuk mund të bëjmë gjë derisa dialogu të fillojë, pra derisa tarifat hiqen. We cannot do this very much until there is an actual dialogue. Unë jam në zyrë dhe bëj plane se si mund të ndihmojmë, se cili do të ishte kontributi amerikan, por nuk mund të filloj zbatimin e tyre derisa të kapërcehet çështja e tarifave. Pra, ne do të jemi në gjendje të bëjmë më shumë pasi ta kapërcejmë këtë situatë. So we will be able to do much more once we are past this. Okay, in an assumption, a situation when the tariffs are removed or suspended. Nëse tarifat hiqen apo pezullohen dhe fillon dialogu, a mund të pritet nga Washingtoni të luajë një rol më të madh? Do we expect Washington at that point to play a bigger role? Yes. Po, do të luajë një rol më të madh. Do të jemi të përfshirë kudo që të jetë nevojshme. Nëse arrim aty dhe nëse do t'i ndihmonte parët, unë do t'i ftoja të vinin këtu në Washington. Ne duam të bëjmë gjithçka që mund të jetë e vlefshme. Serbian president has been Presidenti i Serbisë përpiqet të qëndrojë në dy krahët, synon antarësimin në Bashkimin Evropian, por nga ana tjetër mban marrëdhënie të ngushta me Rusinë dhe Kinën. A e shikni Serbinë si një partner të besueshëm? I've been working with Serbia for many years and Unë kam punuar me Serbinë për shumë vite dhe pritshmëria është që ata veprojnë në përputhje me interesat e tyre. President Vučić to decide what is in Serbia's interest. I takon presidentit Vučić të vendosë çfarë është në interes të Serbisë. Besoj se ai i kupton përfitimet e shumta që do të kishte vendi i tij me antarësimin në BE dhe përfitimet e mëdha që kanë patur disa nga vendet qinje të Serbisë. Besoj se ai e kupton se një integrim më i madh me Evropën do të sillte përfitime për popullin e Serbisë. I takon atij ta balancoj këtë me marrëdhëniet e tij me Rusinë dhe vendet e tjera. Arsyeja pse kam shpresë për këtë proces tani është se është shumë e qartë se është në interes të Serbisë të zgjidhë problemet që ka me Kosovën, duke vendosur marrëdhënie të fqinjësisë së mirë. It is very clearly in the interest of Serbia to be able to resolve what is Presidenti Vučić e tha këtë në parlament para disa javësh dhe ne besojmë se ai e kupton se ku janë interesat e tij. In Skupština just a few weeks ago. And I think we can rely on him to understand where his interests are. And one last question. Edhe një pyetje e fundit, a ekziston ndonjë lloj ndjenje lodhjeje në Washington ose në Evropë me bisedimet Kosovë-Serbi që po zgjaten pafundësisht? There is not a fatigue now, I think it is more we are optimistic that we can make progress. Nuk ka lodhje tani, ne jemi optimist se mund të arrim përparim. Pas 20 vjet pasigurisht tani ka një mundësi për ta përfunduar atë që filloi atëherë. Por nëse do të bllokohemi nga çështje të vogla si tarifat apo teorikisht një shkëmbim tokash që nuk besoj se do të ndodhë, atëherë do të kishte lodhje. Unë mund të them se Washingtoni është shumë interesuar të marrë pjesë plotësisht në proces tani dhe të ndihmojë që dialogu të përparojë. I can say that Washington is very interested in full participation in the process now. Por pas një viti ndoshta situata nuk do të ishte më kështu. Shtetet e Bashkuara janë një fuqi globale dhe nuk mund të them se nëse pas një viti nuk do të kishte një krizë tjetër në Lindjen e Mesme apo Kore apo diku tjetër, dhe gjithë vëmendja do të përqendrohej atje. Korea or somewhere else that will occupy everyone's attention. Okay, Mr. Eroth, thank you very much. Zoti Eroth, ju faleminderit. Thank you for taking the time. Thank you very much.